Të gjitha ta që ndihen shefaguzhine janë të tillë, duan të perfekcionojnë akoma më shumë këtë lloj arti të gatimit, pra, dhe të drejtohen në shoqatën e ushqimit dhe mirëqenies. Mund ta kërkojnë atë në www në sajtin www.shum.al ose në Facebook sërish me shoqata e ushqimit dhe mirëqenies apo Shum për të marrë informacione më të hollësishme. Nëse ju shikoni logon e shoqatës së ushqimit dhe mirëqenies në restorante të ndryshme, ju ftoj që të drejtoheni në këto restorante, të pajiseni me kartën e antarësimit të shoqatës së ushqimit dhe mirëqenies dhe më pas në të gjitha restorantet që ju do të vizitoni dhe do të jenë të pajisura me logon e shoqatës së ushqimit dhe mirëqenies, ju mund të përfitoni 10% zbritje nga shuma totale që ju keni harxhuar në atë restorant. E kush mund të presë më mirë se Shumi? Këto janë në fakt shumë benefite që ne i përfitojmë duke qenë të antarësuar në shoqata të tilla siç është Shumi. Dhe kush mund të presë më mirë se Shumi antarët tanë? Jemi Shumi, jemi një. Ndërkohë që duhet të falenderoj dhe zgarën Boshare e cila ka ofruar shumë mundësi për mua, e cila ndodhet tek liqeni. Gjithë cilin që i kam bëndë dhe fjallin të asullës. Po, që të damarë është një ditë. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe kemi kaluar në vezë domatën. Në vezë. Me shumë kujdes. Shumë kujdes, pra shuaj që mos dhe domatjat mos hapet sepse tullin, pjesën e tullit e kemi larguar. E kalojmë dhe njërë tjetër, për së dyti. Kemi kujdesit mos nga bjen dhe arat, e? Normal, normal. Mos dalin jashtë domates. Pra ndaj do dhe edhe do pak me kujdes, me delikates. Në kohë që vendosim dhe në tigan pjesën e domates. Do, një tigan me pak vaj. Me pak vaj ulliri. Zesia do tjetë shumë e kufizuar tek domatja, sepse domatja shumë delikate. Shumë delikate. Duhet alëm pak, apo duhet jeni kujdes? Shumë pak, shumë pak dhe shumë kujdes. Sa të fillon që është pikstur ndoshta po. Galeta. Shoqërojmë me pak vez, të cilin e kemi bërë, kemi kryer përzierjen e domates bashkë me arat dhe me bukën e... Ja, tek e kemi, nuk e di a fokuson dot kamera. Kjo është. Ja. Ndërkohë që mund të ndihmoj edhe me pak vaj, pjesën e sipërme. A, se interesante, e? Iva? S'kisha parë në një herë kështu, nga do e shikoje, nga do e shikoje. Për të provuar jo, po. A, po, a, sikur ke jetua me shef Maxi ti. Po, gjerej, më vetëm shefet e më dhenjë. Nga do e provoj sot. Të erdi dita, mi gotë. Më erdi dita, më erdi. Po ka problem që mund të pish shumë vaj? Jo, nuk ka problem sepse ara është arën jo më kote kemi vendosur pa përpunim, pa i përpunuar, sepse është vetë ara, porcine vetë e ka shumë më të forte sa pjesa i ndyrë që ka... E shumë e vështirë që ta pranoj i ndyrë. E qartë. Shumë që mund të apërdur një pa me arë. Është gati. Dhe kohë që marrën dhe spinacet. E ndimojnë me pak në rrim. Filoj të ndijet edhe era e vezës. Normal, normalisht. Marinojmë të njëtë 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 njëtë. Me pak vaj. Dhe pak limon. Të largoj nga nëzëtësia? Jo, s'ka problem, s'ka problem.
Nuk ka problem, sepse kemi vendosur, thamë, kemi vendosur me një temperaturë të ullit. Po si kur të na bien arrat tani? Nuk bien arrat. Nuk bien arrat. Nuk është mundur, sepse e kemi kryuar në një farë mënyrë të tillë që të mos bien arrat. Mërkohë që vazhdojmë vendosim me pjesën e spinaqit, të cilën e kemi të marinuar. Edhe e shohim për një moment. Qarrat nuk kanë rënë. Qarrat nuk kanë rënë. Që sfidën e kemi kaluar me sukses. Pilushin duar. Po unë nuk do të ndoj që ta realizoj vetë. Dhe Fiorentinën me kemi të përgatitur. Ebo, hajde, hajde, tani 500 gram mirë, gjysëm kile, bo. Mund të vish se i gjitha për ty është. Jo, Fiorentina ka probleme, ha? Psst, tani e sulo. 500 gram, o Iva, unë jam e djetë. E mirë është, po 500 gram, bo. Maroj? Maroj. Gati. Hajde, provoj njerë, Iva. Ja, një sekundë, më sulo, t'i bëjë edhe një foto. Një sekundë, t'a bëjmë atës i ullë deti. Atës spinaqë. Shef Maxi. Kur dhërë të sulo? E lumë shënduar, Gjan. Falinderit, falinderit. Për një rangëzime, t'arqa për gjithmo. Falinderit, të sulo. E ke qarë? Këtë provoj unë tani, më sulo. Domaten dhe pak mishin. Cilën pjesë? Domaten dhe pak mishin. Jo, dhe provoj vetëm këtë pjesën e mishit, që është i skuqur, mirë. Se unë nuk e dua kështu alsangua. Shë. Do presim pak, Shef Maxi, sa ta zjedhi Iva atë copën që doste. Ka fukë? Zjodha. Ashtu. Enjoy. Shumë e mirë që unë ka përdo kripë. Bon petit. Shumë e mirë, të lumë shënduar. I që asje. Provoj e pak domaten, lutem. Për gjunat më të aprish. Ajde, tani, ti prish e mishin, mos në aprishër domaten. Ti ngili hatri, Shef Maxit. Ja të përvoj këtë pjesën e brëndshme të arës. A, more sule, A, sa mirë hani këtu në të vëshem, a, që jeni juve. Shumë e mirë, për është një kombinim i disë të ëmblës dhe dediku të kripurës. Kjo është interesante si shije, po nuk zëvën të kato recetat që unë do... Ja, kjo lojë recete mund të përdojët si mbas dëshirave. E theksuon dhe pak më pare, cila është një recetë. Po, si shije është shumë... Dhe më dhe në shije që unë se kre përbuar në njerë, po. Shumë interesante, dhe kombinimi të gjithë përbërzve, kam përshme që jepë akoma më shumë. Iva, duhet e jesh një profesionist në degustimin e gjërave që ta kuptosh këtë shije. Jo si puna jote që ha vetëm toste me krip. Jo, më vjen keqë, unë ha vetëm pasta. Më vjen, akoma më keqë. Shumë që Shef Maxi... Pasta e basta, zësullu. O qa pasta e basta, më lumë shënduar se kjo është një pjatë perfekte, do e haj vetë me endin. Që i lumë shënduar nuk e diskute fare, se 500 gram janë... Se shi e shkruaj si pjatë kjo. 500 gram janë për një familje. Po ti jem e djetë, mora që do mishin. Pikërish, pra, pikërish. Po ti esh mos të japrish makse, ta një unë do e provoj pikëse. Ja, këshu ka... Deri në orën 4, gjësur është pa djetë. Ka 4 muaj që hë mos japrish këti shefit e hë këti tjetrit, edhe kur vjen puna, i ku djeta. E rëndësi ka që vitin e di kemi fulluar barë, kjo ka rëndësi. Shumë barë, mirë. Shef Maxi të lumë shënduar, të shumë falinderit për propozimin e recetës sotme, që kam përshqipjen edhe mishë konsumues, pa dyshim që kam përshqipjen do të zërvën. Nesën do t'jemi me një recetë tjetër,
Po e lëmë surprizë. Po e lëmë surprizë. Mirë, ne do ndajemi me retro muzikë, do të qemi pas pak studion 3 për të njësur me njëherë pjesën e dytë zyrtarisht të programit. Mirë se vjen për të pritur të ftuarit e ditës.